Beni ke hedhur diçka në rrjetet sociale, disa ngacmime, do rifilloj njerëz dhe fate? Tani e para punës një herë un kam hedhur diçka në rrjetet sociale dhe atë e di un. Po e ke hedhur për... si personi që do jem edhe producenti i në 10 serishit të ardhshëm. Kur jap fjalën zakonisht e mbaj deri në fund atë fjalë, kështu që atë e di un. Atë e di Beni. Do rifilloj, do me thënë, apo e di ti? Atë e di unë, Mato Gruda. Okej. Unë di që ka pasur një klim shumë të mirë gjatë gjërimeve të njerës dhe fate. A mund të nga tregoni si u bët bashkë, si erdi e gjithë këj bashkimi juajt? Do me thënë, prej të gjithëve nga një përgjigje. Kjo ishte një prej atmosferave më të bukra që unë pak të nësip. Pari që po flasë, ditë them që kam ndjerë në historinë e asaj jetës time artistike 30 vjeçare. Është gjë më e bukur edhe që kam mbetur në kujtesë edhe kam mbetur gjithmonë si një gjë që gjithmonë sa herë takohemi me njëri tjetrin, kujtojmë momente dhe skenat ndryshme të gjërimit filmit. Erdi si një, si që vjenë gjithmonë, u shkruajt një skenar nga Rushdi Pulaha, i cili kishte piketuar, edhe aji si skenarist që ishte, kishte piketuar të gjithë personajet si pas mëndjes skenaristit, sepse i pari nuk është regjizori, i pari skenaristi, dhe personajet i përshtatë si pas personajeve që aji njëhë njëhet. Dhe fatmirësish, Rushdi u kishte dhe një eksperiencë tjerë zakonshme në teatrin kombëtar. Plus që unë me Rushdi unë kemi qenë shumë komshi dhe aji kishte shkruar një personaj për mua. Ndërkohë që Ylli Pepo ishte shok me Timac dhe u lidhë dhe këshu një treshe e cila ishte paka shumë familjare. Ky ishte personajë im. E ka ditë që atëhere, ku përnë më dhe? Me mikë që atëhere. Me të shi për morin vështë. Me mikë që atëhere. Rushdi u e kishte shkruajtur atë personajë edhe i tha Yllit që ky personajë nuk diskutohet, i tha. Flasin për tjerë, ta. Se e kemi tonin. Êshtë shkruar për këtë, tha. Profesor, për ju? Edhe unë është shumë natyrshëm, do më thënë, jam bërë pjesë e filmit. Ka një, dhe temi, detaj specifik, momenti që unë kam... Unë duha të bëjë edhe si, le temi, si një kujtim, do më thonë, ndaj kolegut, ndaj profesorit tonë ndërruar, Guljem Radoja. Sepse, do më thonë, qënja ime pjesë e njerëz dhe fate është falë profesor Lemi, se ne ashtu e tristim. Edhe u bërë edhe unë pjesë pësaj e, le temi, ati grupit... Fantastik, do më thënë që... Fantastik, fantastik. Më pambashtisht se unë përshëndhë me artër nuk kam gjeruas gjës, kam pas punë, do më thënë. Jo. Po kushtë linte, ja. Do më thënë se ishte sektori e pi unë. Edhe me Enin pak, do më thënë, kam pas, sepse... Eni ishte vajza e vogël e shpis, ajo që amarrogi e shpis, që sajrë që vinte Daja, do më thënë, kjo nuk ishte prezent. Kurse me maton, pasaj kam pasë, unë sa dushtë. Po, Arta? Në përgjithsi, u bësh kak Beni, se Beni me mori në telefon, unë isha... E vërtet është, sepse ato kishin vendosur që t'ja jepnin dikuj tjetër. Ato se di, po? Fatmirësisht, aji dikushi nuk për i themi emën. Arta, e kuptoj tani këta? Dikushja, jo. Por ajo dikushja nuk ishte në atë moment, edhe unë i thash që dikushja është... Dikushja është shumë më e madhe se sa unë, thash, dhe nuk, kështu që i thash, për mendimin tim, adapt për këtë rol është Arta Muçaj, i thash, unë sa kam, po thanë, ka dialekt kosovar, i thash, unë kush ka dialekt kosovar, Arta është perfekt, i thash, Shqip, sepse Arta në atë kohë fliste shumë mirë Shqipen letrare, shumë më mirë se ishte në shkollë, sa kështë mbaruar, edhe jeton të edhe në Tiranë. Dhe, edhe na eci, aqë bukur sa... Pata drejtë që u bërë është kasë. Ka qenë me të vërtet një... Më e voqë kla e shtëpisë. Një eksperiencë shumë e bukur ka qenë. Unë akoma dhe çuditëm që akoma është e freskët si punët, si seriale. Dhe akoma transmitohet shumë. Unë për shembull e kam parë tani vonë. Po shka shumë sa njerëzve që më shkuajnë e kam parë. Unë kam qenë e vogël kur e kam parë. Biles në disa biseda kështu me Lindin, po thoshim disa batuta, personaje, kështu dhe po i të regoja. Era, ma era,
cila herë, nuk e dinë dhe pastaj u rikthyet seriali dhe pa edhe sinqerisht është goxha koherente dhe të mban aty, të mban aty. Eni, po ti si u bëre pjesë? Unë, duke qenë se personazhi ishte i vogël në mosh, edhe normalisht do e bërë një audicion, në qoftë se të tjerët njiheshin, ishin parë në skenë, ishin parë në film, për personazhin tim duhesh e bërë pa tjetër audicion, kështu që isha pjesë e një audicioni, u bë lajmërimi, u morë vesh në Akademinë e Arteve, në atë kohë, tashmë Universiteti e Arteve, shkoj bëj audicionin dhe nuk e kam fituar unë audicionin e... Qatë? Jo, okay. Nuk e kam fituar unë. Personi që e fitoj audicionin nuk e pranoj rolin, kështu që ata u rikthyen prapë tek mua dhe me sa duket ishte destini imi ai ishte destini roli i erës. Kështu që kjo ishte mënyra që unë u bëra pjesë e familjes Njerëz dhe Fate. Ky është një reunion i Njerëz dhe Fate. Ka kohë që s'ishit parë, s'ishit takuar bashk? Jo, ne? Jo, ju rini gjithkohës. Ku ishim tani larg? Në Shkup. Në Shkup ishim bashk. Në Shkup. Eni, ne gjithë bashk po flasë të katër, ne i gjithë katër. Eni, isha shumë, po, shumë kohë pa e parë. U takuam aty duke bërë grimin tani dhe ishim shumë të emocionuar aty. Eni është edhe shkëputur një çik sepse punon në televizion, edhe duke qenë se punon në televizion, neve jemi pjesë të teatrit edhe jemi në edhe në lëvizje në festivale, në festivale. Ndërsa Eni është shkëputur një çik sepse unë takoj Enin se e kam kemi shumë shyrë. Po, Eni kisha shumë kohë dhe u emocionova pak sot me të drejtën. Sa bukur. Se ko e gjasa? Gjithmonë emocionohen. Emocionohen më sërë që vinë Tiranë. Sa vite kanë kaluar nga... 20. 20. 20 vjetë. Po festojmë 20 vjetorin. O, i këzuar 20 vjetorin, pra. 20. Po se shumë gjatë. Do doja të përësja po aktori madhë, Robert Drenika. Nuk desha ta thosha këtu, po e them, s'kam që apoj, do më thënë. Edha ju bë pjesë për meje. Në fakt, të gjithë e dim se ku që është Robert Drenika, s'kisha nevoj të ta, as ta diskutoj unë, as neve që jemi këtu, as kusht tjetër. Edhe pse kanë e një që diskutoj. Edhe pse kanë e një që diskutoj. Se ne s'kemi turp, ne shqiptarë... Kur mblidhesh dhe diskutoj shumë. Nuk kemi, kemi rrjete sociale ormaj. Ishte... Ne sa kishim filluar të punonim në teatr me Bertin një 2-3 pjesë, edhe ne ishim bërë, kishim krijuar një loj miqësie, sepse teatri të lidhë shumë. Nga që ti e gjatë gjithë kohës mëngjes drek dark me njëri tjetrin, të lidhë shumë edhe të bënë që edhe tjetosh, edhe tjetosh edhe me halet e tjetri. A i me halet e tua, unë me halet e ti e tjere tjere. Kam përshtypjen më shumë se çdo profesion tjetër për shkak të provave. E vërtetë, është e vërtetë. Edhe duke diskutuar, unë kisha folur me Yllin, i kisha bërë gjitha muhabetet edhe me Rushdiun, i them Rushdiut, ora i them unë, po çfarë po bëni kështu, i thash unë, çilto ashtu. Nuk e di se kë kishin mend, po më thot Ylli, po ti tha, po i the Berti, tha një laf nga neta se unë kam turp, ti them ta Berti. Si më të ketë turp ti, thosh Berti, thash unë, po ne kemi njeri unë më adapt për atë punë, babajnë normal të familjes dhe babajnë më të bukur që do kishtë ajo familje. Edhe unë këshu si nga Kina, duke bërë proba, i dhe more ti dhe më, se është një këshu, i dhe do vishë të shokë, se do me taku i qikë Ylli. Ylli në fakt nuk donë të të takon, të Ylli donë të vetëm po në Berti. Edhe, po mirë më tha, e takojmë, tha, edhe shku më gjasë me sikur po e takonim, i thashmë pranoja të rolin, i thashmë që është roli mirë, i thashmë. Edhe në i lekë marim, i thashmë që. Edhe u bë dhe Bert Drenika pjesë ati... Pjesë ati spektakli që... Pjesë ati filmi. Me këto që po dëgjojmë këtu, i bje që pas ka drejt bëni që e djumë. Po, po. Njerëz dhe Fate do filloj? Do rifilloj? Më falë, e ti, oke, mirë. Atë e di unë. Oke, u të përgjigjit. A, Gjiza Gushi, thasë, në nësëllë. Jo, nuk është. Kështu që e di.